Pasi i zhveshur prej ditësh me ngjyrat kuqe zi, Durrësi festoi dje 40 vjetorin e çlirimit të qytetit. Kushtëzuar nga kushtet atmosferike të motit, ceremonia solemne në përkujtim të 14 nëntorit të vitit 1944 është zhvilluar në sallën e Këshillit Bashkiak. Aktiviteti në nderim të kësaj dite simbol është hapur me ekzekutimin e himnit kombëtar nga kori i nxënësve të shkollës Kushtrimi i Lirisë. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako në fjalën e saj të rastit mbajtur në këtë ceremoni vlerësoi rëndësinë e kësaj dite për qytetin. Në emër të Bashkisë së Durrësit ju falenderoj të gjithë për praninë tuaj këtu në kujtim të 80 vjetorit të çlirimit të qytetit tonë, ditë historike për të cilën kanë sakrifikuar e kanë dhënë jetën dhjetra patriot, luftëtar të lirisë të rinj të reja. Më lejoni të shpreh mirënjohjen e thellë të qytetarëve të Durrësit për kontributin dhe vetmohimin e të gjithë heronjve dhe dëshmorve që në emër të lirisë nuk kursyen asgjë për të arritur ditën e madhe dhe të lavdishme të 14 nëntorit, ditën e çlirimit të Durrësit nga pushtuesit nazifashistë. Edhe kryetari i organizatës së veteranëve të luftës nacional çlirimtare për Durrësin, Besim Shahini, vlerësoi kontributin e qytetarëve dursak që u angazhuan në luftë, çka solli dhe çlirimin e qytetit. Qyteti Durrësit është gati tashmë të preste festat e 28 dhe 29 nëntorit.